Bashkimi Evropian ja preu shpresat Edi Ramës për të aplikuar sistemin e pasaportave të Arta, një mekanizëm që krijon premisat për blerjen e shtetësisë shqiptare nga persona të huaj me probleme ligjore. Kryeministri deklaroi një ditë më parë në një konferencë me përfaqësuesin e politikës së jashtme të Komisionit Evropian Josep Borrell se qeveria ka vendosur të pezullojë procesin e dhënies së shtetësisë kundrejt pagesës. Ky vendim prek në mënyrë të drejtpërdrejtë një marrëveshje tjetër të dyshimtë të nënshkruar nga qeveria Edi Ramës atë të ndërtimit të porteve të jahteve në Durrës. Në marrëveshjen e nënshkruar ndërmjet qeverisë dhe kompanisë Guask Eagle Hill Real Estate, të përfaqësuar nga Muhammed El Alabbar, thuhet se investitorët e huaj që blejnë drejtpërdrejt nga prona investitorit strategjik në projekt, do të kenë të drejtë të aplikojnë për shtetësi ose rezidencën e përhershme të Republikës së Shqipërisë bazuar në blerjen e tyre nga investitori strategjik. Pra në mënyrë më të thjeshtuar, kushdo i huaj që blen një pronë në komplekse të pritshme rezidenciale drejtpërdrejt nga kompania Guask ka mundësi të bëhet shtetas shqiptar. Marrëveshja parashikon gjithashtu se vlera pasaportës për blerësit e apartamenteve si dhe kriteret e kushtet do të përcaktohen me një vendim të Këshillit të Ministrave. Por Komisioni Evropian duket se ka vendosur veton për këtë skem shitje e pasaportash nga qeveria shqiptare duke hequr mundësinë Ramës dhe Alabbar që të joshin persona të huaj me histori penale të pa verifikuar për të bërë shqiptar e më tej për të shfrytzuar hapësirën Schengen për të lëvizur në territorin e Bashkimit Evropian. Ideja pasaportave të Arta u hodh në tregun politik shqiptar me njëherë pasi Edi Rama nisi negociatat me kompaninë Guask për ndërtimin e marinës së jahteve në Durrës, duke krijuar bindjen se dy projektet e shumë debatuara janë të lidhura ngushtë me njëri tjetrin. Marrëveshja Rama Alabbar, krahas shumë problematikave të tjera kushtetuese dhe ligjore, synon krijimin e lehtësirave për shtetësinë shqiptare personave të pasur nga vendet e treta, të cilët mund të kenë vështirësi të qarkullojnë në territorin evropian.